Elin kılıcı, kılıcı membrana. Pafilloj me ju. Po. Në gjykimin tuaj, si pjesë opozitës, a ishte kjo intervist aq e fortë sa pritej? E parë dhe e dyta, ka mund për shtypjen, apo shkryve një perceptim të opozita se Rama të darëzoj Arben Ameta dhe jo ju? Jo, për shtypje është kjo, edhe ju jeni në drejtën tuaj si gazetarët keni për shtypje tuaj. Edi Ramën pa diskutim do e rëzoj opozita, pa diskutim do e rëzoj Partia Demokratike, duke e paketuar zbashku me ushtarin e ti në bashkinë e Tiranës e Erjon Veliaj. Por që Arben Ameta i pëthot disa të vërtetat më dha, kjo është fakti pa më ushëm dhe që këtu ju keni një merit tjerëse konshme, pikës pari, duat ja u them, si media në radhë parë pa diskutim dhe ju si gazetarë, që keni marrë këtë dëshmi. Kjo është një merit e madhe që qytetarët shqiptarë do duhet shohin se krau i djathtë i kryeministrit shqiptar për 14 vite. Për qenë korrekt, duke lënë modestin anësh, merita është e atij që ka pranuar të flasë. Po, flasë më të qartë. Dhe ju pa diskutim që keni krijuar mundësinë edhe i vetmi socialist që nuk ka pranuar nga ata që kanë që po ndiqin nga SPAK, është i vetmi socialist deri më sot që nuk ka pranuar të bëjë burg për partinë dhe po flet. Dhe po thot disa të vërteta të mëdha. Pra të mbetemi këtë vërtetat e Ben Ametajt. Në të gjithë intervistën e tij, ai ka dhënë disa dëshmi shumë të forta. Këtë radhë në gjykimin tim është një intervistë shumë herë më e fortë se intervista e parë. Flet për skandale konkrete, rikthen vëmendje për të bërë një përmbledhje edhe për shikuesit që na ndjekin, rikthen vëmendje faktin që Edi Rama dhe Erjon Veliaj janë pronarët e incineratorit Tiranës. Janë njerëzit që menaxhojnë incineratorin e Tiranës dhe që kjo aferë do të tejkaloj 700 milionë euro. Flet për mega skandalin e tunelit në jug, i cili në fakt është një aferë skandaloze. Për herë të parë kam përshtypjen, ka folur Klod Tomori, e kemi dhe në studio për këtë aferë, që tregon se janë rritur fiktivisht kostot me 5 milion euro dhe këto 5 milion euro kanë avulluar, dhe kjo faturi për ketë Belinda Balukut, i për ketë Ministrisë Infrastrukturës, kanë dalë dhe fotot ndërkohë që negociohej dhe bëj një vizit zyrtare në Turqi, ku ishte vetë Edi Rama me Balukun si negociator, dhe pas atyre fotove ka marë jetë afera e radhës, ajo e tunelit Llogaras, me 5 milion euro më shumë. Ka folur për aferat e tjera të qeverisë, ka përmendur sërish Ekoparkun, mos harroni, është Edi Rama i përfshirë me firmën e tij tek afera e Ekoparkut. Ka firmosur vetë dhe i ka dhënë të paktën 7 milion euro shoferit Mirel Mërtirit. Drejt për drejt. Edhe këtu bëjnë një ndryhyr, pra ata që thonë shtatë ditë me nën kontraktin 19 është afera. Edhe këtu bëjnë një ndryhyr, pra ata që thonë se nuk nxorë dokument, një dokument. Opozita, Partia Demokratike, ju keni bërë një denoncim për ekoparkun në... Kemi quar dhe dokumentat, i kemi quar në SPAK. Por ju mungoj një dokument të cilin Ametaj e tregojnë me... e tregojnë vizualisht në intervist. Është dokumenti ku është firma e Edi Ramës të cilin ju në fakt ma sa pashu, në dosin nuk e dispononit. Pra ta që thonë nuk ka dokument. Jo, dokumentin e kemi nxjerrë me firmën e Ramës që anullon tenderin e parë dhe firmos pasaj si kreu i Komitetit Emergjencave Civile. I emergjencave kombëtare. Po, kam përshtypjen, po, vendimi po, kemi nxjerrë. E kemi nxjerrë vetëm nëse është një pjesë, është çuar dhe në SPAK. Do me thonë, po që e për dokumentat që ne kemi çuar të paktën në këto 8 muaj, rrëth 2000 faqe vetëm për incineratorin e Tiranës, kemi prap dokumenta për çuar, kemi çuar 300-400 faqe për PSD-n, dhe gjerasin të t'ju them që sot kam marrë një përgjigje zyrtare dhe nga drejtuesi i SPAK-ut, që ishe një përgjigje që jo që t'lente për dëshiruar, po ishte në kufit e absurdit e qesharakes, sepse në vijim të asaj seance maraton me pyetje dhe përgjigje 4 orë në parlament, ku drejtuesi i SPAK-ut Zoti Dumani u përball me pyetjen e deputetëve të Partisë Demokratike për njësër aferash, ai ju drejtua deputetëve duke i thënë që ju në cilësinë e kallëzuesit në një pjesë të madhe të aferave, rast në incineratorit apo rast në Carlo Bolinos apo në rast në PSD, se keni fare lehtë këtë punë. Çoni një kërkesë me shkrim, merrni informacion dhe çfarë bëmë ne çim? Edhe për t'i ardhur ndihmë SPAK-ut, se shpesh herë na temohemi sikur ne po godasim SPAK-un, jo, absolutisht, po i ndihmojmë çdo ditë me prova dhe me fakte për të bërë detyrën, po janë ata që s'duan të bëjnë detyrën. I çuam tre shkresa zyrtare. Unë personalisht për PSD-n, Gazmend Bardhi si kallëzues për incineratorin që në 2020, Flamur Noka për Carlo Bolinon dhe të tre kemi marrë të njëjtën përgjigje. Çështja është në hetim, nuk mund t'ju japim asnjë detaj më shumë. E çfarë përgjigje morët sot? Asnjë informacion, asnjë risi, çështja është në hetim, për sa kohë është në hetim nuk mund t'ju japim asnjë përgjigje. Ndërkohë që u tha në parlament që e keni fare kollaj këtë punë, sillni shkresën,
kërkesën me shkrim dhe merr një përgjigje. Pyetje konkrete, kërkuam çfarë është bërë, kërkuam informacion çfarë është bërë me të gjitha kërkesat tona për veprimet hetimore dhe nuk kemi marrë asë edhe një përgjigje. Megjithatë, të mbetemi ke thelbi ke intervista. Unë do kisha dashur për hir të vërtetës qim të që këtë dëshmi të Benametajt ta kisha parë gjatë kohës që Benametaj ishte zëvendës kryeministër në detyrë. Por edhe sot në cilësinë e tij si i penduar i popullit, i shqiptarëve, qytetarëve shqiptar, më vjen mjaft mirë që ai po flet me fakte, me zë dhe me figurë, me prova konkrete për aferat, disa nga aferat më të mëdha të qeverisë. Ka thënë një shprehje që unë mendoj në rastin konkret, as nuk dua t'i dal në mbrojtje, po as nuk dua t'i mohoj atë që i takon, ai ka thënë që unë kam një kryq për të mbajtur, po ky nuk është kryqi im në rastin e incineratorit të Tiranës. Nuk më del, do kisha dashur unë të më dilte Erben Ametaj me dokumenta, me letra tek incineratori i Tiranës. Unë nuk e dija është ai ideatori apo jo, por unë di diçka. Me letra Erben Ametaj e ka refuzuar të paktën 4 herë kërkesën e Erjon Veliajt për të financuar incineratorin e Tiranës dhe këtë si projekt. Dhe për sa kohë letrat janë aty, zeza mbi të bardh, qoftë Erben Ametaj burri më i keq i kësaj bote apo burri më i mirë, unë me dokumenta zyrtare të shtetit kaq mund të them, dhe këto dokumenta që kam, i kam çuar, i kam depozituar në SPAK. Thën këtë, sot që ne flasim, kanë kaluar 4 vite, për incineratorin e Tiranës, me sa duket SPAK-u ka si target të godas vetëm zyrtar të nivelit 2 dhe të nivelit 3, vijon të mbetet në burg një drejtori dalë në pension, për një aferë 132 milion euro, vijon 8 masat absurde, aksioni i fundit që ka qenë i SPAK-ut ka qenë në kufit e absurdit, u përmend një rast konkret, po e dim ne që grupi ekspertëve në PD, që kemi 2 vite që punojmë me këtë dosje, që Denisa Tollkuçi është jashtë Shqipërisë. Nuk e dinte SPAK-u? Nuk e dinte SPAK-u? Si ka mundësi që nuk patën kur ajo as Ilton Buallin, drejtorin e incineratorit Tiranës, që ka marrë dhe fonde nga AZBR-ja, që ka ngritur një serë brenda Lanfillit, që ka marrë para nga incineratori Tiranës gjysmë milioni euro për të bler tokë në Sharr, nuk i kanë përmendur emrin. Ka marrë 300.000 euro. Ka marrë 310.000 euro nga AZBR-ja. Jemi korrekt, Petrit Vasili 680 faqe mos gaboj aso kohë, për këtë individin, për serën, edhe për kredit bankare dhe ca manovra që këshim bërë me kredi, ja ka quar SPAK-ut zyrtarisht para 2 vitesh. Pra ka qënë akorik, agusht mos gaboj, në bazi konference që kemi bërë atëre për këtë rast dhe flisim për pjesën e fjerit, janë quar, ky zotria ka marë 500.000 euro borx nga inceneratori, janë dhënë këtij zotëris, ka hapur një kompani si person fizik, me këtë 500.000 euro, që se themi po thesh gjysmë milioni euro, ka bler 2 parcela toke, aty gati 10.000 metra katror, 10.000 kusur metra katror tokë, dhe mbi atë tokën që është në Sharr, brenda pjesës së landfillit, mbi atë tokën ka aplikuar më pas Përmes Tela Gugalës, me kompaninës Tela Gugalës. Bilesja dhe dy kontrata, së është dhe qesha jake, bën njërë kontratën e parë dhe në një moment flasin në për e-maili me njëritet dhe në mësuan atë ata AZBR-s, ta bëjmë kontratën ndryshe, kontratën e konsulentës, se duhet dhe i konsulent. Konsulenti është i Stela, kompania Consulting se partë në Stela Gugalës, mori dhe 300 e kaca fiumi euro nga AZBR-ja, ka ndërtuar dhe serën atje, dhe sot as sera, as toka, nuk janë sekuestruar. Mirë Elton Buallin që... Mirë që nuk i sekuestruar, nuk i përmëndet emri. Elton i kudo, Elton i në këdhe në Zimbabwe me letra, e me historira. E këdhe në Tunizi, e këdhe në Malte, e këdhe kudo me dokumenta, e këdhe në Holland. Ajo është dhe rëndë fare se diskutohet Tunizi, bëhet fjerës dhe me politikan, ka komunikime. Me projekte nga 100 milion euro. Por, thelbi është ky, do me thënë, në momentin që SPAK u ngrit për të goditur korrupcion nivellet larta. Problemi është që sot, SPAK-u, në gjykimin tim, ka përfunduar duke bërë detyrat e shtëpisë për çfarë i kërkon qeveria, për çfarë i kërkon Edi Rama, për kë i jep dritë jeshile Edi Rama për të goditur dhe jo, dhe ka përfunduar që goditen disa zyrtarë në Bashkinë e Tiranës, disa drejtorë nëpër ministri, dhe as kryeministri nuk di gjë çfarë ndodh, as kryetari i Bashkisë Tiranë nuk di gjë çfarë ndodh, që vjen me qindra milionë euro, por fajin e kanë disa specialistë, disa shefa sektori, drejtorë të dalin pension dhe zyrtarë të shtetit të cilët po bëjnë burgun për ato që thatë ju, për shefat. Në këtë rast, intervista e Benametajt është me shumë vlerë për publikun. Do të kisha dashur që Altin Dumani dhe SPAK-u vetë të kishin shkuar, të kishin bërë gjithçka për t'i marrë dëshminë e Benametajt aty ku ai jeton, për ta kthyer në bashkëpunëtor në farë mënyre drejtësisë, por për sa kohë këta janë shqetësuar për të mbrojtur nga mbjesi darkë krerin e qeverisë dhe funksionojnë me urdhër politik nga Edi Rama, sigurisht edhe Benametaj më shumë besim ka ke media, ke gazetarët, se sa mund të ketë ke organet e reja të drejtësisë.
Plot Lala, gazetare më e njohur e kronikës në këtë vend. Tashmë gazetare e lirë. Çfarë do